Duhet të hynte në fuqi nga një korriku për një vendimi dytë e kashtyr aplikimin e shënjimit të karburanteve në Shqipëri, duke nisur nga një gushti. Aktualisht, benzina, nafta dhe mazuti në produktet e naftës duhet të tregtohen vetëm pasi të jenë shënjuar me një boj të posaçme, për çka është dhënë drejta ekskluzive vetëm dy kompanive të huaja. Qeveria vendosi më parë shtyrjen me një muaj të afatit për nisjen e procesit të shënjimit të naftës bruto dhe të nën produkteve të saj. Vendimi i parë përcaktonte si afat për nisjen e procesit datën një korrik, por për shkak të vështirësive të hasura qeveria ka përcaktuar si afat të ri datën një gusht. Që prej ditës së djeshme teorikisht në të gjitha pikat e prodhimit dhe të tregtimit të karburanteve duhet të vendoset lënda ngjyruese që dëshmon se produkti që tregtohet nuk është kontraband dhe se është brenda standardeve. Udhëzimi që përcakton procedurat e këtij procesi vendosi detyrim për të gjithë tregtuesit marrjen e këtij shërbimi, pasi përndryshe nuk do të mund të zhvillojnë aktivitetin e tyre. Nga nisja e këtij procesi, tregtimi i naftës dhe i nënprodukteve të saj të pashënjuara do të cilësohen kontraband dhe si rrjedhoi do të sjellë për analizimin e përgjegjësve. Faza e parë e shënjimit të karburanteve pritet të përfundojë në muajin tetor, ndërsa më pas veprimtari e koncesionarit do të vijojë rregullisht në vendodhjet e përcaktuara në udhëzim, ku përfshihen pikat doganore, rafinerit apo depozitat vendase. Procesi ngjyrosjes së karburanteve pritet të ketë një kosto të konsiderueshme për bizneset e këtij sektori. Për çdo 1000 litra të markuara duhet të paguar një tarifë plus 614 lek, pa llogaritur tatimin mbi vlerën e shtuar. Shtimi i kostos për bizneset e këtij sektori pritet të reflektojë edhe në rritjen e çmimeve të karburanteve në mbarvendin, çka sjell më pas edhe efekte zinxhirë në ekonomi.